إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمرنا الله وتجد مشيش من مشروسد، falë ndajime të i takojmë vetëm Allahut, fuqiplot, paqja dhe bekimi Allahut qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të pastër dhe të nderuar, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të dashur, do të flasim qysh nga kjo xhuma me lejen e Allahut subhanahu wa taala për një kapitull tjetër nga kapitull, nga dispozitat dhe gjithë çka që flet rreth xhenazës. Mirë po, para se të kalu ke xhenazja, ke robi masi ndron jetë, do të dalim një pak tek disa hadithe, disa ajete në Kur'anin familjar dhe në traditën e profetit sallallahu alaihi wasallam, të cilat flasin rreth vdekjes. Allahu fuqiplot është i vetmi që ka qenë, është dhe do të jetë. Dhe çdo tjetër që hyn në kontekstin e krijesës ka një afat të caktuar, të cilin nuk e din askushi, nuk e din askushi. Pra askush nuk e din se kur do ta ketë fundin, qoftë njeriu, krijesa më e madhe, më madhështore që ka kriju Allahu subhanahu wa ta'ala në këtë tokë, por asnjë gjë tjetër që e ka kriju Allahu subhanahu wa ta'ala dhe e ka kriju në këtë dunja. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillahi kitaban munajjala. Dhe nuk ka as një person, nefs, një njeri, i cili të vdesi vetëm se me emrin e Allahut fuqiplot. Kitabën muajjala, një kohë e përcaktume e afatizume, e shkrujtme në liber. Ndo është a shpesherë kemi në gju hadithin e profetit sallallahu alaihi wasallam, kur nëm e thot, kur arrim njeriu foshnje në barkun e nanës në një etapë të caktuar të krijimit, atëherë Allahu me madhninë e vet urdhëron një engjël i cili zbret dhe shkruan katër gjëra. Shkruan katër gjëra. Dallohet se çfarë është mashkull ose femër, dhe pastaj jetë gjatësia se sa ka përjetuar person. Pra qyrë kur ka qenë robin barku në nënës vetë, pa dalë akoma në dynja, a shkrujt se sa do e ketë jetë gjatësin. Jo vetëm ka qenë, po edhe se sa ditë e sa orë ka përjetuar qofta dhe ke barku në nënës. A nuk e keti pasë shpesh herë nëtë që del edhe thmija i vdekë nga barku në nënës. Pra a shkru është përcaktu gjithë qka nga Allahu fuqiplot. Thotë Allahu me madhin e vetë, kullu nefsin dha i katul mell, gjdo shpirë
ka për ta shënuar vdekjen çdo nefs, çdo gjë që merr frymarrje. Kullu nefsin dha'iqatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma al-qiyamah. Mirpo do ta merrni shpërbimin, do t'ju jepet juve shpërbimi ditën e kiametit. Pra, kur robi bën një punë, merr i qira ti dika që të të bëj një punë ty, masi e kërën punën, atëherë i la hakën. Edhe robi, masi të ketë punu në këtë dynja, edhe të kthehet tek Allahu fuqiplot, atëherë do t'i jepet shpërblimi punës që ka bën dynja. Në qofë se mirë, mirë, e në qofë se keqë mos t'i vej fajnë vetëm se vetës vetë. Wa innema t'u afërë, u gjurë, ku mjo me në pijamet, dhe me nëzuhë ziha anë nari, wa ku dëkhile në gjennë, në të ka dhe fazë. Dhe me nëzuhë ziha, ashtë sikur, robi do me shku li pemi diqka që filluat tunë, që me në ju, dhe a një cili shku në të rhiqen, dhe kalohet, nga banorë të zjarë dhe futën në gjennë, faqa të fazë, ka fitu, ka lukturu, ja hudhi, wamen hajatu dunja, illa me ta'un ghuru, edhe nuk është jeta në këtë dunja, e ka qëjtë Allah subhanahu wa ta'ala, me ta'un, plaq, ghurur që robi krenohet, ose harrohet masaj, wamen hajatu dunja, illa me ta'un ghuru, një plaqe ka qëtë, jo më shumë. Përse, që harrohet robi masaj. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, kulje të wafakum melekul mauti ledhi u gjile bikum. Ejnë ma të kunu ju të rikum ul mautu, wa lau kunu të mfi burujin mu shëjjede. Në është të dikushi, e rënmenja, se duke jetu e duke pasur pasunit madhe, do të ketë mundësi që me shtyr me vënu vdekjen e ti. Mirë po, thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, ejnë ma të kun, ku do ku të jeni, ju të rikë ku mulmën, do të zë juve, do të kapi juve vdekja. Dhe në një hadith të profetis sallallahu alaihi wa sallam, në qosa Allahu fuqiplot, ja ka shkujt i robi me vdek me i vend, do t'i boj sebeb i mund që të shkoj atje. Do t'i boj sebeb i mund që të shkoj atje. Ke për të vdek shpitate, ke për të një shpitate. Do shkujt me vdek, ke shpia komshiu, do vdesesh ke shpia komshiu. Do shkujt me vdek, ja Shqipnije, atje ke për të vdek. Aty ku e ka shkujt Allahu subhanahu wa ta'ala, do t'i qisi robi t'i mund që të shkoj atje. Dhe të regohet një histori nga Sulejmani a.s. Një ditë për ditësh, kur i dërgumi i Allahut Sulejmani a.s. ishte duke rritur me ministrat e vetë, kur të roket dera. Dhe dikush i kërkon leje me hy. Në basi i jepet leje atit me hy, dhe profetet Allahut i njifshin, se kush vinte, dhe në këtë rast kishte engjëll i vdekjes. Basi futet aty, rritë duke pa njën nga ministrat, duke e ngurë sytë. Rritë pak qaste dhe kërkon leje dhe hikën. Ky ministri të ashti e pa, si ku me të pa në njën të ty me i non, ose me të pa me i të pamje, që të futë në dyshime, ore, qka kjo që po më shëf mu, qarë halli ka, dhe e bytë Sulejmani me Alehi Selam. Kush ishtë aje ta se në tremi ta ma të shikimin e vetë. Në tremi me shikimin e vetë. Thot, aje ishte engjëll i vdekjes. Thot, oj dërgumi Allahu, urdhëroje ere, se Allahu subhanahu ta'ala i kishtë adonë, Sulejmani me Alehi Selam, gjuhën e kafshve, komunikonte me gjithë kafshët dhe shpendën, i kishtë adonë Allahu fuqiplot, fuqin bi erën, pra e urdhëron të erën dhe shkonte me te kudo. Thot, urdhëroje erën, ku qoj mu lërgë, në një zonë të lërgë. Se më ka tërën, ka friksu. Dhe urdhëron Sulejmani erën dhe
shkon. Nuk kalen shumë qase kur i kthehet përsëri e gjithë një vdekjes dhe pyet Sulejmanit. Thot, pse ma treme, pse ma shikoj ashtu ministrin tim, se e ke trem jashtë masë. Oj, dërgumi Allahu, thot e gjithë një vdekjes. Allahu me madhine vetë ma kishte shkrujt mund, kishte urdhru që t'ja mersha shpirtin filan vend. Dhe po habi që si ka mundësi unë t'ja mërë shpirtin atjet, ajtë t'i këshen këti. Edhe në qovë se tregon, se Allahu me madhine vetë, në qovë se robit, ja ka bo, ja ka shkrujt me dhek në i vend, dhe t'i qisi ati i pun atjet që t'shkoj t'ja marri shpirtin. Që t'shkoj dhe t'ja marri shpirtin, atjet atë vend ku ja ka cërku Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe se nuk jetë din këtë gjë, vetëm se Allahu i madhëruar. Thot Allahu me madhine vetë, قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم الى ربكم ترجعون ثواي محمد sepse shpirtrat e juaj i merr engjëlli i vdekjes ai i cili është caktuar për këtë detyrë për këtë punë dhe se tek Allahu subhanahu wa taala do të ktheheni tek Allahu është kthimi i të gjithëve. Mëllët kapitullin këndë një dhe hapet një kapitull tjetër. Mëllët puna dhe hapet logaria. Ta shtim lidhën të gjithë hesapet. Trektari, kur mëllë hesapet në fundin e vitit dhe bëhet me siklet, i hako dhe i sapikoje t'i marit gjitha logarit. Po imaginoje, ta imaginojnë gjithë se kushin vetën tonë, kur të mëllën logarit në fundin e jetës. Gjitha, një mim, qarë ke bo, qofte vogën, qofte madhe. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثويا وما سيفديك برسيلس يلغوهني كبر تلاريت يوه شبشر جي نيريو نيريو كات كيفين ميتو جا دو بريتسين شايطان شيطاني عدمي عليه السلام كريشت الجنة edhe si e mashtroj Ademin a.s. Qëfar e thot? A të të regojmë unë ty për një pemë e cila dhe të japi ty për jetësi, dhe të japi ty për jetësi, dhe jesh pardekshëm. Pra në këtë, e ka njeri, dhe u mashtroj Ademin a.s. Dhe shpesheri gjitha shtim, u gjeti lanqi për jetësis, i pardek shmërisë, gjona kotit, s'ka, ka jetur e një më shumë, gërmëj, gjenë, koca, gjona, eshtra, dvjetër, mira vjeqarë, pretendohet njëri u parë që ka zbritu, njëri u parë që ka zbrit atje, kush ka jetur dhe rinë ditë të sotme? Kush? Piramida, dërtesa madhështore, s'ka, o varos për aunet, erdi koha, o hapër, morën ato flerën që gjithën aty, qarë fajtë e bapën ato pasunin, e qarë futën aty, e gjithë kjo me pretendimi se ata një din, në qo se dorin gjallëshin, t'i kishin të pasunin me vete. Po s'po fajtë, para Allahu subhanahu wa ta'ala, nuk bëj fajtë këto flerën, futë sa të dush, mërë po futën e gjithë dënjën në te. Nuk ka, edhe një qo se të kishin mundësi me pagu, me pagu lek, që Allah t'i shpëtoj, nuk ka mundësi, dhe i pakushin që të qa robit. Mirë po, hesabet ditën e kiametit, nuk janë mo me lek, s'ka mo afera korruptive, atje ka vetëm sevape dhe gjinohe, i peshore, do vejë peshorja, ashtu si kur se shkon me ble, edhe vejën, me janë guri, me janë mali, atje do të vejën, me janë sevapet, me janë gjinohe. Kull inna l-mëvte l-lëni të firrunë min bufe innehu mu l-aqimu. Do t'ju arri i kdekja. Merë po qëfar të dush. Puno qëfar të dush. Vetëm se, në di gjo. Mos të rejë të robje në thot. Hamër mos atjetoj dhe jetoj unë. Ka isë një jo.
ka ardhë smunja për bëj laqin. Kjo është sebebe që nga ka urdhëruar Allahu subhanahu wa ta'ala në imon tokë. Je smunë për bëj laqin. Ke problem, shkosit e problemin. Amo minutin, e di vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala. Shërimi e ka ndorë shërusi, Allahu subhanahu wa ta'ala. Thotë profeti sallallahu alaihi wa sallam, ma anzal Allahu min da'in illa wa anzal lahu shifa. Nuk ka zbrit Allahu subhanahu wa ta'ala në ismunje, vetëm se ka zbrit ilaqin. Ja ka mësu, kujt ja ka mësu. Pra ka ardhë smunja, ka ardhë ilaqin, përboj e ilaqin, përboj e shërimit. Amo minutin, edhin Allahu subhanahu wa ta'ala. Mos me lënë gjë mazdore, kjo është ajo që nga shkërmu neve, deri në minutë fundit, dhe i bëhet shërbimi i trupit të cilin ne e kemi amanet. Allahu në madhinë e vetë, ne e ka dhënë të trupin neve, edhe do jemi përgjegjës për trupin tonë, se si e kemi marrë. Në qofë se ti i fut haramin, do kesh përgjegjësi. Në qofë se ti i fut ushimin jëtë mirë, do kesh përgjegjësi. Para Allahu subhanahu wa ta'ala, pse? Se ke majtë mirë amanetin. E ke shkatru trupin tatë në durët e tuja. Ka dhonë Zotë i pasunin, i ke amanet. Ka dhonë të drejten me menagju, me punu. Po jo me në qurë këtë në këtë, jo me në qurë harot, jo me në shpërdëru. Zotë ta ka posëdu trupin, që e ke, prapë e ke amanet. Pra ne, duke qenë se trupin njeri është i shenjë, nuk lejohet me nëndu. Pra ndaj, thotë profeti sallallahu alaihi wasallam, me ju thy kocin dekit, është si me ja thy kocin gjallit. Muslimoni, muslimoni që. Trupi njeriu ka ndërim. Merë barosët ashtu si duhet, nuk lëftohet. Pra as i gjallë, as i dek, stënot trupin, lenë të tëllohet së panu talë. Ske drejt. Nuk ke drejt as i gjallës, as i kryes, me ndjek në zjatë. Ajë që djekë është vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala. Nuk lëndohem, as kafshët, as njerëzit. Pra Zotin arrujt, pre e ty në cilëve, tak, vdiq, zgjidhja më mirë në furë copës. O gjinof i modhë. O gjinof shumë i modhë, me e cëndu trupin e njeriu. Derimi ti është, min ha khalaknaku, mu fiha në rridu po. Pre tokës kemi ju njëra kryu, thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, edhe në tokë, kjo është, nga toka kemi dalë tokë theme, edhe për asaj dhe dalim për sëritit në kiametit. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, وَلَيُّ أَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا dhe Allahu në mëndinëve nuk të të avonoj njeri që se ka ardhë minuti. Erdi minuti nuk ka avonesë, nuk ka kush të ta largoj të të deke. Gjithë dë njoja më të mlëtë, gjithë dë njoja më të ardhë në kohë. Zbo fajnë e njeri. Wallahu khabirun bima ta'malun. Allahu me mandinë e vetë, është i dishëm. Për çka ju punoni? Pra dhezën, mos mërziteni. Gjdo gjo që ne punoj, jena në menagjim plot, në fiqyre plot nga Allah subhanahu wa ta'ala. Munohu sa të dush, mqifu ku të dush, shko ku të dush, i ke jetë mqyre në Allahot subhanët më talë. Imaginojë me dhe tani se ku të jetë 24 orë me kamerë. Jo në në kajsh, kamerë qovin që abotime me prime, s'ti dhe zëtë do të menime, se din se që a ke zemër. Mirë po Allahot subhanët më talë di gjithë shka. Nuk ja fshehë dhe Allahot subhanët më talë as i gjohë. Pra ne, edhe na është kërku që ne jemi të sinqerë në punët tonë. Pse? Sinqeriteti është mërë në zemë. Nga hadithet më të mdoja, është hadithi profetit sallallahu alaihi wasallam, që kanë cilësuar djetarët nga bazën e fesë, inna me l'a'malu bin niyyat, dhe të vërtet punët janë si mos njetit. Wa innama li kulli imrin ma nawa, edhe çdo kush i do të shpërblehet sipas njëjtit që bën. Pra dallimin e punëve bën me një,
Mirë pa dhe shpërbimin e kemi si mas jeti. A nuk ishte njëri nga sahabët që luftoj fort? A dhe qëfar thamë? Ah, si ka luftu filonin. E shishin, pra, majtas, djatas, i papam. Mirë po njerëzit shifshin atë që u dukte, nuk shifshin më të... A, thot profeti sallallahu alajhi wasallam, kërsa është prej banorëve të zjarrit. Nuk e dishin njerëzit këtë gjë. Mirë po i dashmi Allahu sallallahu alajhi wasallam, ditë atë që duke bë atë punë të madhe, edhe ku në fushën e betejës, ata me armenja se shkon në njëri, dhe më thonë më vra kështu, kok, më humë shpirtin kok. Po ja, që nëllëdhim, qëfar pa të pasaj, pa që ajë kishtë në qenë plakos, nuk e kishtë duru do të dhimjen, kishtë në kullë shpatën edhe, ishte ullë, kishtë vra vetën. Kishtë vra vetën. Pra Zotin arrujë, si që i deti që ka gjohë e modhën, njeti që ka gjohë e modhën. Si kur se kanë thonë, njerëzit janë shkatrim, në humje, përvecë atyre që kanë dhije, sepse dhije të qitë nga humja, dhije të tregon rrugën se ku do të qkosh. Pra ndaj ka thonë një dashmija sallallahu alaihi wasallam, tate kur ilmi fadilot të alakulli muslim, kërkimi dhijes është obligim për çdo besimtar. A dhije që ka nevoj për momentin, me njoftë Allahu subhanahu wa ta'ala, me njoftë rrugën e ti me një mësu, Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe me mësu se qëfar të qitë prej feje. Së robin o shta, thot gjithë ditën la ilaha illallah, po shko gjithë notën të ju falë vorët, Zotin arrujnë. Pra me ditë edhe këpë, edhe tjetër. Me ditë edhe këpë, kjo është dhije kryesore. Me ditë se si me besu Allahu subhanahu wa ta'ala, me ditë edhe atë tjetër se kush qitë prej feje. Pra thole bu l'in mi farin ala kulli muslim. Kërkimi dhjesë është obligim për çdo besimtar. Mësove namazin, u fute, mësove rregullat e namazit, ato gjërat kryesore ato që duhen. Pra, dhija është ajo që e udhëzon dhe drejton njeriu. Mirë po edhe puna nuk mjaftoka. E na që puna mund të jetë humbje. Çfarë? Përveç kujt? Atij të sinqertit. Nuk bëhet puna kot. Mirë po edhe sinqeriteti është çështje me rrezik. Thonë djetarën, ata të vjetërit, që e shikoshin me imëci të gjona, nuk jena munu me mjekur, në i diçka, më të modë dhe më të vështirë se sa njeti, sepse ndroshpejt, ndrosen në njeriu, nuk është stabil. Pra dhe të lezën, e lusim Allahun fuqiplot, që të na i forcoj zemrat tonë në besim. E lusim Allahun fuqiplot, që të na japi sinceritet në punët tonë. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që t'i ngrej grata tona në gjennet. E lusim Allahun fuqiplot që t'na tregojë rrugën e drejt dhe t'na forcojë në të. E lusim Allahun fuqiplot që t'i ndihmojë muslimanët kudo ku jam. Wa sallallahu wa sallim wa barik.